Fermierët e MYZQ-së kanë transferuar protestën e tyre në Tiranë përballë Ministrisë së Bujqësisë. Ata kërkojnë subvencionimin nga qeveria, ndërkohë ankohen se kostoja e prodhimit është e lartë dhe me çmimet e produkteve që shesin nuk arrin të mbulojnë shpenzimet. Kushtet atmosferike nuk i kanë penguar fermierët që për më shumë se 2 orë të protestojnë përballë ministrisë, duke kërkuar takim për problemet e tyre. Të shikojmë Maqedoninë, Kosovën, edhe ato që japin ata na japin edhe neve. Ose për ndryshe kjo kështu do vazhdoj tërë kohën, do jemi tërë kohën në protest. Nuk ka me a boll. O t'ikim ne, o t'ikim ne, o t'ikim a i. Do zem rrugë, do përshkallëzojmë protestat. Ne të marurë, të marurë jemi, ne jemi gati për në burg. Që të nga bëjmë me? S'keni më qëfar humbisni? Po s'kemi qëfar humbisni, asë gjithë s'kemi qëfar humbisni. Unë kam hajedhë miliona, i humbë ato që kisha. Ku do shkojmë ne? Nuk e di ku do shkojmë. Kam 30 vjetë që punojmë bujqësi. Ku të shkojmë? Ku të marrim rrugët? Shkojmë djeli mullin të Greku? Ku të shkojmë? Duam vetëm subvencione, asë gjemë tepër. Te kërkojmë nga shteti. Të trajtojmë si gjithë qytetarë të Evropës. Kaj dua, faleminderit shumë medias. Protestuesit kërkojmë plotësimin e disa pikave të parashtruara për qeverinë, duke deklaruar se nuk do të tërhiqen pa arritur qëllimin. Më bën 5 vite që s'kemi asgjë me festat subvencionon shteti, as te plerat, as te pesticidet, as te fidarit, asgjë fare. S'po bëjmë dot lektorë sa kemi hedhur, brezëri po ikëm, po na detyrojnë edhe ne të ikim. Po ne s'po marrim dot, s'po japim dot lekë agronomit të kësaj mbjellje, çfarë të mbjellim me? Por pasoi fermerët tonë pa orientuar, mbollën më shpejt nga ç'duhesh, pa orientuar. Por për këtë sepse ato kanë ndjekur instiktet e veta tregut dhe çfarë kërkoi tregu vitin e kaluar, mbollën mungesë orientimit. Në të gjithë ministritë e bujqësisë të rajonit nuk flitet më për Evropën dhe në Amerikë, ka një zyrë në ministritë e bujqësisë që studion tregjet dhe orienton fermerët. Si mund të thosh fermerët ke paguar, kjo është konjunkturë tregut, mbaje ti tani. Teksa në mbështetje të fermerëve kanë qenë edhe pedagog dhe intelektual, të cilët kanë kërkuar që qeveria t'i kthej syt nga grupi më i pastër dhe punëtor i shoqërisë. Edhe fermer polca, zanoti i pari njerëzimit, fermer të diskredituar në këtë mënyrë, të fukaradisën në këtë mënyrë, e të detyrohen të shpallën të palishëm në tokën e vetë, të shpallën të palishëm në venin e vetë. Turë, për që varrinë? Turë! Është pa falshme që të shkatërohet sistemi teknologjive bujqësore e specialistë e bujqësistë marrin arratinë e të zëvendësohen me militantë, po mos kini monitorimin bujqësor. Fermerët kanë protestuar prej një kohë të gjatë kundër pamundësisë së tregtimit dhe shitjes së produkteve bujqësore. Ministria e Turpit, Sjemi për Lëmosh, këto kanë qenë disa nga thirrjet e protestuesve.